Nën në kretar i Levizie Socialiste për integrim Petrit Vasilje ka vijuar të hedha kuzan të indrukumtarve dhe qeverisë qeveri së kreministritë Rama. Vasilje në një deklarat për mediat ka thënë se zgjedhjet edhe pse ka javë që janë zhvilluar nuk është dhënë ende rezultati. Si pas Vasiljit politika e Ramës që her flet edhe anglisht, po kryon një alibi për reformën zgjedhore. Në kryetar i Lëvizje Socialiste për integrim Petrit Vasili me anë të një deklarate për mediat, ka akuzuar Kryeministrin Edi Rama se ka hedhur në trega libin e reformës gjithore. Si pas Vasilit, këto janë të gjitha libit e Edi një riu që ka blerë këshëzën, të cilin e ka shëndruar në Komision Qëndror të Vjedhjeve. A i thekson se data 13 djetetore të kretuar nga meta, betet ende në fuqi, ndërsa kërkon nga i qytetarët që të refuzojnë iniciativat politike kriminalit e Ramës. Arsua është një dhe vetëm një, banda e hajduterve të lëshuar pa fre, nuk është në gjendje të bëjtë do të bashk hajdu të lëkun me rezultate. Sigurisht që në të gjitha këto momente të vështirësi së madhe, Komision Gjëndërori Vjedhjeve dhe Edi Rama e politike të tyre që fletë herë Shqip, po dhe politikë që fletë Anglisht, he edhin në treg alibin e reformës gjëdhore. Reformës gjëdhore dhe alibia që është kjo që është e kryesori do të bëjmë, në eroj qytetarë është thjeshtë dhe vetëm një alibi e nëveriqme. O, o diri, publikisht është e reparë në historinë e të gjithë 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 pluraliste që nuk i ka certifikuar këto zgjedi, ka certifikuar vetëm që kemi zgjedi votime socialiste e monistet të pa liqme, Ke, ka konfirmuar që në fuqi janë zgjedet e vendosur nga presidentë Republikës në 13 e dhe kjo është e vetë me date liqme, ka konfirmuar praj që 30 e shorë pati votime të një partijet, Parti Socialiste për vete në saj, ka konfirmuar që gjithë vendimet e këpët, kodision që dorë zgjedet, që nga mos njohja e dekretë të presidentit dhe deret e registrimi partijës bine demokratike, ishin të një pali flagrante dhe skandalose. Në këtë mënyrë, po ajë raport ka konfirmuar që shqiptarët në 30 jeshorë nuk zgjodhen, sepse ishin zgjede një partijet sektuar.